Shkrimtar më i mirë se aktor, Ermal Mamaqi kundër përgjigjet për Luizin. Ishte aktor i mirë, më duk aktor më i mirë se sa këngëtar, ka qenë një djalë me talent, kështu është shprehur Ermal Mamaqi para disa kohësh në emisionin Më lër të flas, teksa komentonte Luiz Ejlli. Këtë komenti është përgjigjur këngëtari dashurisë për emisionin Më lër të flas, ku vëllezërit Veshët i kurtuan deklaratën e Mamaqit që u duk sikur Luizit nuk i ka pëlqyer. Edhe u mendoj që Ermali është shkrimtar më i mirë se humorist, mbaj mend që kam qenë tek panairi i librit dhe dikush ka bler librin të cilin ndoqja me sy kur dola jashtë e grisi të gjitha fletët për të shitur gështenja, tha këngëtari për ta replikuar. Producenti i njohur Ermal Mamaqi ishte mëngjesin e sotëm i ftuar në studion e emisionit Wake Up, kundër të tjerë është ngacmuar në lidhje me deklaratën e Luizit. Ai u shpreh se deri te pjesa është shkrimtar më i mirë se humorist është okay. Më tej shtoi se Luizi bën një goditje poshtë brezit me historinë që ka treguar. Luizi bën një goditje poshtë brezit me këtë histori që tregoi, por un kam thënë diçka të sinqert, ka thënë Ermali.